Qeveria e Kosovës i ka hedhur poshtë duke i cilësuar si shpifje pohimet e ish kryeprokurores së gjykatës së Hagës Carla Del Ponte për trafikimin e organeve të SV të rrëmbyer gjatë luftës në Kosovë. Komentet pasuan thirrjet e grupit të drejtave të njerëzit Human Rights Watch që Shqipëria dhe Kosova të kryejnë hetime të pavarura e transparente për zbardhjen e fatit të rreth 400 serbëve të humbur gjatë periudhës 1998-99. Human Rights Watch thotë se ka marrë informacione dhe prova të pavarura që mbështesin mjaft nga përshkrimet që bën ish kryeprokuroria e gjykatës së Hagës Carla Del Ponte në librin e saj me titull Gjuetia kriminalit të luftës dhe unë. Në atë libër ajo hedh dyshime se serbët të rrëmbyer janë dërguar në Shqipëri dhe atje janë vrarë pasi që organet e tyre janë trafikuar. Zëvendës kryeministri i Kosovës Aritin Kuçi hedh poshtë pohimet e tilla. Po spekulimet e zonjës Del Ponte duket se kanë marrë një përmasje, kanë shqetësuar dhe kanë tjetër. Ai ka kaluar në nivelin e shpifjeve dhe shpesh me motive të ndryshme, ndoshta jo vetëm për motive politike, por ndoshta në shtin me dy shoqë edhe për motive ndoshta financiare. Ai ka qenë në një pozicion që ne kemi pashpënuar shumë afër me këto institucionet e Kosovës, unë miku qytetarët e Kosovës dhe kemi dhënë gjithë mundësitë tribunalit ndërkombëtar për krimet e luftës që të bashkëpunojë të këto raste. Gjatë kësaj periudhe ka provuar edhe të dy rastet e saj kanë dështuar dhe është dëshmuar që ushtria shtrimtare e Kosovës ka bërë luftë drejt lushtrimit shtrimtar dhe në përputhje me normat ndërkombëtare. Zoti Kuçi shpreh habin që zonja Del Ponte nxjerr në librin e saj pohime të tilla pasi ka përfunduar mandatin e saj si kryeprokurore. Gjatë periudhës sa ishte në atë post ajo kishte bashkëpunimin e plotë institucione vendase ndërkombëtare dhe mekanizma në tërë Kosovën, thotë zoti Kuçi. Nëse ka pasur faktet e tilla dhe ai ka mohuar apo i ka fshehur faktet e tilla, ai nuk mund të ikë përgjegjësisë penale. Ajo do të na detyrojë që si duket që të bëjmë një ditë një veprim juridik përballë saj dhe të përgjigjet për shpifjet e saj. Çdo shpifje ka fillimin, por duhet ta ketë edhe fundin e vet. Zëvendës kryeministri Kuçi ka bërë thirrje organizatës Human Rights Watch që të bashkëpunojë me qeverinë e Kosovës për hetimin e çdo fakti të mundshëm, por jo duke mbështetur në siç thotë ai shpifje të kujdesoftë. Po duhet të them kur çdo që ofron argumentet e duhura, organet e hetësisë në Kosovë veprojnë në mënyrë të plotë. Organet e hetësisë në Kosovë janë në mbikëqyrje ndërkombëtare dhe ne bashkëpunojmë plotësisht. Kemi dëshmuar në rastet paraprake që kemi bashkëpunuar në tërësi apo në plotësi me institucionet ndërkombëtare. Dhe ky bashkëpunim është institucional dhe jo mbi bazën e spekulimeve apo të ndonjë fletushke që e boton dikush nëpër botë. Libri i zonjës Del Ponte nxiti reagimin e të rajonit, ndërsa qeveria e Zvicrës i ndaloi asaj promovimin e librit, duke urdhëruar që të kryej punët e saj si ambasador i këtij vendi në Argjentinë. Për zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.